Mirë se vini në kanalin tonë mëso diqka. Tema e sot me është, qëfar e shkakton fryrje e këmpëve, apo ajtjen e këmpëve. Fryrja e këmpëve është një fenomen mjaft i shpesht, prej të cilës rezikojnë pëthuaj po të gjitha grubë moshat. Doktorët regojnë se këmbët e fryra, përveç se janë të pakëndshme nga pamja, estetike, mund të janë të dhemshme dhe të vështirësojnë e tjenë. Ato shkaktohen nga shumë arsye, nga kushtet caktuar mjekësore dhe duhet trajtuar sa më shpejt për të marrë rezultatet e dëshiruara dhe për të parandar luar së mundjet. Në vijim, ju shpjegojmë faktore që ndikojnë në fryrjen e këmbëve, shenjat daluese dhe masat që duhet të mërni për të shmangur në që mund të shkaktojnë në shëndetin tuaj. Cilët janë shkaktarët më të shpesht të fryrjet së këmbëve? e di ma paj që a kam vërsh një gjendje në të cilën trupi ruan shumë ujë. Kjo bën që pjesë të ndryshme të trupit duke përfshirë këmbët, krahët, duart dhe fytyrën të fryhen. E di ma mund të shkaktohet nga qëndrimi në këmbë për një kohë të gjatë, apo edhe qëndrimi i ulur për një kohë të gjatë, nga udhëtimet e gjata me avion, por edhe gjatë ditëve të menstruacioneve tek disa gra. Ndërkushtet themelore mjekësore që shkaktojnë edema apo fëajtje të këmbëve, mund të përmendim së mundjet e mëlqis, së mundjet e veshkëve, së mundjet e zemrës, insuficienca e zemrës, pa mjaftu e punës e zemrës, tromboza e dhenave të thela, nivellet e ulta të proteinave në gjak, e të tjerë. Po ashtu, këm të fryra mund të jenë edhe shenjë një dëmtimi të këmbës, për shembull dëmtimi i kyçit të këmbës apo dhe indeve për rreth, ndrydhja. Ejtja e këmbëve është një reakcion normal nda një lëndimi apo infekcioni. Shumë gra përjetojnë fryrje të këmbëve gjatë shtatë Zakonisht kjo pritet gjatë kësaj periude dhe nuk është shkak për shqecem, pas i vjen si rezultat i peshës ështuar dhe presionit që ushtërën fëmia në organizmin e femrës. Me gjithatë, Një edhem e rënd, apo një edhem e papritur, pra një ajti e papritur, mund të jetë qenj e një gjendje të rezekshme për shëndetin të uaj. Të gjithë e se limfa është një lëngë që qarkullon në trupin e njeriut, dhe një shkaktar tjetër i ajti së këmve, apo i pjesve të tjera të trupit, është edhe blokimi i sistemit limfatik, pra ky lëngë nuk mund të qarkulloj si gjithë duhet në për trup, këtë e shkaktojnë disa së mundje malinje, kanceri, dhe trajtimi i tyre janë shkoqet e mundshme të kësaj së mundje që quet linfedem. Kur qarkullimi linfatik është i blokuar, atëherë mund të shfaqen edema në pjesë të ndryshme të trupit, por kryesisht në këmbë dhe duar. Ushtrimet dhe masajet mund të ndimojnë lëvizjen e limfës në të gjithë trupin dhe të letsojnë këtë edem apo ajtje. Femrat apo të gjithë njerëzi që kam probleme me venat e zëruara, do të vuajnë nga fryrja e këmbë dha apo ajtja. Kjo vend si rezultat se dëmtohen valvullat e venave, ato që mundsojnë levizjen e gjakut në drejtim të zemrës. Pra gjaku del nga zemra, shpërndajat në të gjithë trupin dhe pastaj këthejet për sërin zemr për mes venave. Në qofë se këto vena janë të dëmtuara, të zgjeruara, atër gjaku nuk arrin të këthejet si duhet në të drejtim të zemrës dhe kështu mbetet i grumbulluar në këmbë. Edhe kjo gjë favorizon më tepër gjatë qëndrimit të gjatë në këmb apo ulur dhe do t'ju shfaqet fryrja e këmbëve. Gjithashtu edhe tromboza e venave të thella është një shkak tjetër i zakonshëm i kësaj sëmundje. Ndërsa më të rall janë tumorët dhe problemet me enët e gjakut nga keqformimet. Personat që vuajnë nga zemra a kanë rrezik për fryrjen e këmbëve. Po, Mjaftë të zakonshme janë edhe edemat apo ajqa e këmbëve të pacientët që vojnë nga problemet me punën e zemrës, e cila është një gjendje e rëndë qëndetsore gjatë të cilët zemra nuk e pompon gjakur në mënyrë të duhur. Gjatë kësaj situate, zemra rej më shpejt dhe me ritëm jo normal. Këta pacientë ndijen si kur nuk pongopen do të me frymë, pra kanë zënje fryme. Dhe kjo së mundje kërkon trajtim të vazhdueshëm nga mjekët specialist, pas i rezikon jo vetëm jetën e pacientit, për dëmton edhe cilsin e jetës, pra pacientët nuk e kanë jetën e letë kur vuajnë nga zemra. Dëmtimi i veshkave dhe i mëlqis andikon në ajtje në këmbëve. Po, në shfaqje në ajtjes të këmbëve, luajnë në rol të rëndësishëm edhe funksioni i veshkave. Si që një në popullë, bubrekat. Veshkët janë organe që pastrojnë gjakon dhe ndimojnë në regullimin e presionit të gjakut, pra shtypje në gjakut e regullojnë edhe veshkët. Diabeti apo sëmundja e shqeqerit dhe presioni i lartë i gjakut apo shtypja e lartë mund të dikoj në funksionin e veshkave dhe kështu me një prishje të ekwilibri të saj mund të paraciten edemat apo ajtja e këmbëve shkaku që grumbullohet uji në këto anë. Ashtu si veshkët, edhe mëlqia kryen funksione të rëndësishme për trupin e njeriut, duke pastruar gjakun nga helmet. Së mundjet e mëlqist të cilat ndikoj në ajtje në këmbëve, janë edhe hepatitet apo verdhëza, tëmtimet e mëlqist nga alkoholi, pra ciroza, dhe këto shkaktojnë grumbullimin e lëngjeve në bark, në gjymtyr, në këmbë, po ashtu edhe në fytyr, sepse mërqia nuk funksionon si që duhet. Janë edhe disa shkaktar të tjerë që ju shkaktojnë ajtje të kampve, për shembol shtimi i tepërt në pesh apo obiziteti. Personat që janë shumë të trash kanë problem më të madhë me ajtje në kampve. Pasta i është artriti reumatoid apo reuma. Po ashtu disa barna si që janë kortikosteroidet mund të shkaktojnë ajtje të kampve pas taj që regullimi hormoneve, hormonet e gjandrës tiroide, po ashtu infekcionit e lëkurës, problemet që i cekëm më herët të gjithë këto ndikojnë që të keni edema apo ajtje të këmbëve. Edhe personat që konsumojnë ushqime shumë të kripura vuajnë nga ajtja e këmbëve. Në vazhdim do t'ju cekim disa këshilla se si duhet të veproni apo si t'i trajtoni edemat pra ajtjen e këmbëve. Sigurisht që trajtimi fillon nga eliminimi i shkakut dhe në rastin e smundjeve ato duhet të mbahen në kontroll të vazhdueshëm. Por në kushtet e shtëpis mund të arrini edhe t'i leconi ato. Për shembul, përdor një kompresa me akull në këmp, ndimon në ngushtimin e jenve të gjakut edhe kufizon rjedhin e gjakut në atë zonë dhe kështu nuk lejon grumbullimin e lëngjeve. Bushen e një, një jenë me të tëftoft dhe me akull dhe fust një këmpët në ta, Bani për 10 minuta, akullin dimon dhe lecon edhe dhimbjet, dhe në mënyrë të tilë do të mundsoj qarkullimin më të shpejt të gjakut në atë zonë dhe ulljen e ajtjes. Po ashtu edhe ngritja e këmbëve mbi nivelin e trupit, pra qëndroni shtrirë dhe vendos një këmbët mbi një jastëk pak më lartë se niveli kokës. Kjo lecon të qarkulloj gjakun në drejtim të zemrës dhe t'y largojt ajtja e këmbëve. Zgjedhë një këpucë më të rehaqme kur dini për të ecur apo kur keni për të qëndruar gjatë në kam. Po ashtu, mjaf me rëndësi janë edhe qorapet të cilat janë special për të shtypur venat e këmpëve, të cilat nuk lejojnë të grumbullojnë lëngjet dhe të fryen këmpët. Këshilla më e mirë është të pini sa më shumë uj, të hani sa më pak ushqime të kripura, eliminoni qëndrimet e gjata në këngë, dhe sa do pak të keni mundësi për të ushtrirë për të pushuar, vendos një këmbët në nivel më lartë se trupi, ndërsa trajtimet më specifike dhe më të thela, pa tjetër që i takoj mjekut specialist. Pra nëse vreni se keni këtë problem me ajtjet e këmbëve dhe nuk po largohet, atëherë konsult me mjekun për të marë trajtimin e duhur. Sepse mjeku është ajo që u zakton terapinë medikamentoze, duke ju dhenë për shembul personat me probleme me trashin e gjakut, u rekomandohet të terapi për hollimin e gjakut, si që është aspirina, heparina, personat që kanë probleme me tensionin e lartë, i i përnë terapit për tensionin e lartë, personat me diabet, duhet të mbajnë në kontrol nivellet e qeqerit. Personat me probleme me mëlqin duhet të regullojnë transaminazat apo analizat e mëlqist. Personat që kanë probleme me reumën duhet të bëjnë terapi fizikale dhe banjo ujore të nxehta, të cilat u ndihmojnë. Do të thonë varësisht nga shkaku, mjeku jep trajtimin e duhur. Për më shumë video të tilla rreth shëndetit të njerëzit, ju lutem ndiqni kanalin ton duke bërë subscribe.